Drejtori i administratës shtatimore të Kosovës, Ilir Murtezaj, thot se për të përfituar nga pakoja emergjente, brenda një jave kompanit kanë kërkuar mbështetje për 33.366 të punësuar. Dhe sot në ora 12 kemi 8.256 kërkesat të parashtruara, ku në kadrët e tyre kemi 6.313 kërkesat të cilat kanë bënë me kompenzim të pagave për të punësuarit, dhe kemi 1.943 kërkesa të cilat lidhen me kompenzim të qirave. Në kuadër të kërkesa për kompenzim të punëtorëve, kemi që ishë në 6.313 biznese, kemi të bëjmë me kërkesat për 33.366 punësuar të kategorisë A, 389 punësuar të kategorisë B dhe 1.816 punësuar të kategorisë C. Murtezaj thot se në masat e qeverisë për mbështetje të bizneseve nuk janë përfshirë edhe ato individuale ose vetë të punësuar. Kemi diskutuar me Ministrin e Financave dhe kabinetet e tij me qëllim që të gjendet zgjidhja edhe për këtë kategori të vetë punësuar, sepse kjo kategori bazuar në pakën emergjente fiskale të nënshkruar 3 prillit nuk është i përfshirë as në kadër si të punësuar që të përfitojnë dhe as si biznes. Është domosdoshme që të parashihen masat për të ndihmuar edhe këtë kategori që është një numër i konsiderueshëm që mund të jetë mbi 15.000 biznese që janë të vetëpunësuar. Për shkak të pandemisë me COVID-19, sipas drejtorit të administratës shtatimore të Kosovës Ilir Murtezaj, deri tash janë shkëputur rreth 400 kontrata të punës, ndërsa 1.816 punëtor kanë lidhur kontrata pune për herë të parë me bizneset pas 1 marsit për të përfituar nga kjo pako. Paraprakisht edhe përfaqësues të sindikatës së sektorit privat dhe inspektoratit të punës kanë konfirmuar se ka shumë ankesa për shkelje të drejtave të punëtorve.